Disa orë nga nisja zyrtare e lojrave olimpike që do të zhvillohen në Sochi të Rusisë, Vladimir Putin premton se do të jetë një eveniment i paharrueshëm. Ceremonia e hapjes Olimpiadave të Sochi do të bëhet në stadiumin Fisht në orën 20:14 minuta me orën lokale, ose 17:14 minuta me orën tonë. Kjo ceremoni ka kushtuar 400 milionë euro. Në këto Olimpiada do të marrin pjesë 2900 atletë të 15 disiplinave të ndryshme. Në ceremoninë e hapjes Olimpiadave më të shtrenjta të historisë, do të marrin pjesë 40 lider botëror, ndërsa do të qëndrojnë bosh karriket e shumë liderve të tjerë të botës dhe të qeverive perëndimore. Siç është deklaruar edhe më herët, mos pjesëmarrja e tyre bëhet në shenjë proteste për shkak të politikave të vendosura nga Moska zyrtare. Presidenti Vladimir Putin është shprehur se bota mbar po pret këtë eveniment sportiv, ku po ndihet atmosfera speciale dhe energjia pozitive. Rusia kërkon të realizojë sa më mirë këtë projekt olimpik, duke bërë çështëmundur që Olimpiadat e Sochit të jenë një eveniment dëfryes dhe i paharruar. Qeveria ruse ka investuar 86 milion dollar çdo vit për 7 vite, për një total prej 602 milion, që nga momenti që u vendos se lojrat olimpike do të zhvilloheshin në Sochi. Janë investuar gjithashtu 374 milion dollar në infrastrukturën sportive në përgatitje të kombëtares ruse që do të marrë pjesë në këto lojra. Organizimi i Olimpiadave të Sochit kanë kushtuar më shumë se çdo Olimpiad tjetër organizuar më parë. Përsa i përket sigurisë së këtyre lojrave dhe pse autoritetet ruse shprehen se çdo gjë është nën kontroll, autoritetet amerikane kanë ndaluar të gjitha materialet e lëngshme në bagazhet e dorës në udhëtimet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Rusi, pas alarmit për pas të dhëmbësh bombë të dhënë më herët nga shërbimet sekrete.